Përshëndetje Cassandra. Sa të shoqëruar kemi? Çfarë ke mundur të më thosh ndonse nuk ka ende një njoftim zyrtar nga ana e policisë së Fierit? Po, ekziston një listë, Cassandra, e cila ka qarkulluar që në orët e para të mëngjesit, dhe në fakt është bërë ditur edhe nga deputeti demokrat Luan Baçi, por mbetet për tu parë. Megjithatë, nga policia e Fierit, nga komisariati, burimet e mia më bën të ditur se po, ka një numër prej afërsisht 18 personash, por mund të shkojë deri në 20, të cilët do të procedohen penalisht, do të përgjigjen përpara ligjit në fakt për bllokimin që i bën autostradës në mbrëmjen e djeshme, sepse kjo është vepër penale. Sipas burimeve në fjalë, kemi të bëjmë pra me një numër personash që janë kryesisht organizatorë dhe kanë patur rol kryesor në protestën e mbrëmjes së djeshme, në bllokimin e autostradës dhe që do të procedohen si fillim penalisht në gjendje të lirë. Pra do të nisë hetimi penal ndaj tyre në gjendje të lirë. Sot ata kanë nisur ose sot këtyre personave u është bërë komunikimi nëpërmjet efektivëve të policisë sipas zonave ku banojnë. Jan pikërisht ata që quhen inspektorët e zonave të vendbanimeve të ndryshme dhe secili prej këtyre ka njoftuar apo ka lajmëruar personat në fjalë pra të proceduarit e ditës së djeshme. Se ndaj tyre ka nisur hetimi penal dhe duhet të paraqiten në komisariatin e Fierit për të dhënë dëshminë. Mes këtyre personave, sipas pretendimeve të deputetit Luan Baçi, është edhe vetë ai. Megjithatë, vetët për të sqaruar sepse burimet e mia në policinë e Fierit nuk e konfirmojnë procedimin penal në këtë moment që flasim nga policia, por nga prokuroria, sepse kemi të bëjmë me deputet dhe mandatin e deputetit, imunitetin e mandatit të deputetit, çka kërkon procedura të specifikuara për të nisur një hetim penal, megjithse në rastin konkret hetimi në gjendje të lirë duket se do të nisë nga prokuroria. Pra është prokuroria e Fierit ajo që do të komunikojë se ndaj deputetit Luan Baçi ka nisur hetimi penal. Vazhdojnë të vinë në komisariat personat demokratët që protestuan dje dhe që tashmë janë të proceduar penalisht, merren në pyetje sipas procedurave përkatëse, duke mbajtur edhe dokumentacionin apo proces verbalet përkatëse, japin dëshminë e tyre, ndërkohë që nga policia e Fierit, komisariati i Fierit më është bërë ditur gjithashtu se janë duke u zbatuar në mënyrë rigoroze procedurat për këtë protest dhe për procedimet që do të vijojnë pas saj dhe që ka nisur. Ashtu si kurse kanë zbatuar procedurat për para zhvillimit të protestës, ku i komunikuan me shkrim organizatorëve të protestës, të cilët kërkuan leje për të zhvilluar një protestë të tillë, ashtu si kurse u komunikua se në rast se do të bllokohet rruga, do të jenë duke konsumuar vepër penale dhe do të përgjigjen penalisht për këtë, ashtu edhe tani në gjatë marrjes në pyetje, janë duke respektuar në mënyrë strikte procedurat e këtij lloji procedimi penale.